Deputeti i Partisë Guxo në kuadër televizjes vetëvendosje Faton Peci, pak para nisjes së seancës për konstituimin e kuvendit, u shpreh se është përcaktimi i LVV-s që emri Albulena Axhiut të jetë për krye parlamentare. Peci po ashtu dha një mesazh miqësor për Gani Gecin, i cili kishte deklaruar se Glauko Njufca i ka kërkuar votën e vajzës së tij, Marigona Geci, e cila është deputete e LDK-s. Nuk e di a ka ndodhur telefonata, por sido që të jetë, unë personalisht kam respekt për familjen Geci, në radhë të parë për Bacën Lil, një mesazh miqësor për zotin Geci. Komunikimet që ndodhin edhe me SMS, edhe me thirrje telefonike në politik, nuk është pjekuri politike që të gjitha të shfaqen në media, që unë po ju tregoj, mundeni edhe me pyet zotin Geci, a i ka dërguar ai dikujt nga koalicioni LVV Guxo Alternativa në një SMS ku e ka shpreh simpatin dhe vullnetin e tij që të ketë një partneritet pas procesit zgjedhor, vetëm me i tregu që nuk dilet në publik kur pranon thirrje telefonike, u shpreh Faton Peci. Pak pas kësaj deklarate të Pecit, Gani Geci, ani pse nuk është deputet, është shfaqur në ambientet e jashtme të kuvendit të Kosovës, duke e ironizuar ministrin e bujqësisë, teksa e quan Faton Luci. Sa i përket SMS-ve që përmendi Peci, Geci tha se asnjëherë nuk ka kërkuar bashkëpunim nga askush, teksa tregoi se deputeti të Partisë Guxo i kishte dërguar mesazh vetëm për disa prona të cilat mendonte se ishin të uzurpuara në Drenicë. Erdha me u kallëzu që ata munohen me rajt të smundë. Faton Peci, çfarë patam? Mirë. Fillimisht unë dëgjova një intervistë Faton Luci, Faton Peci, falë se u hapita. E kishte bënë një intervistë dhe kishte thonë që Gani Geci ju ka dërguar SMS. Fakti është se unë jam taku me Faton Peci në një aeroport Gjermani, në Gjermani deri në Kosovë. I kemi në rrugën atë telefonit. Kur ka dalë në një konferencë për shtyp se ai po don me kthy pronat e Ministrisë së Bujqësisë, zësisht të Pylltarisë, unë i kam dërguar një SMS atina dhe ja kam dërguar disa prona të uzurpuara që kam dëshuar që janë të uzurpuara në territorin e Drenicës dhe nuk më ka përgjigj, sido që të jetë, unë tentova me këshyr ata SMS-at, pa e kishë edhe numrin edhe SMS-at edhe ma qëtë ke që ky numër nuk ekziston. Unë nuk jam maj që i qoj dikuj SMS për bashkëpunim, kur njët. Unë kominu që ata lista Guxo janë me LDK, tash po shihet që ata janë japonjë e LVV-s dhe japonjë Marksist Leninit të Kosovës, Shiku, edhe Udba, edhe tash Faton Luci, Albin Kurçi, po mënon me përqavë vëllazër Geci, po kjo do t'jetë e parë.